për shëndetjen zënës të dashur, uroj të jeni mirë, po të akoni së me mua mësuesën Mrika Klokoqe për të zhvilluar njësin e re në lëndën e edukatës qytetara. Njësia mësimore ban titullin Komuniteti Evropian. Hap librin faqet 65. Fjallet kyqa, komunitet i vjetër, familje evropiana, Shkenc, Kultur, metropolë do e shojmë edhe flamurin e bashkimit evropian, pra është një dhe matën, të bashkuar në diverzitet. Mi të dashur, po besoj që tashmë ju e dini që kë flamur pra përfaqëson bashkimin evropian. Dhe një sot do flasim për bashkimin evropian dhe komunitetin evropian. Pra, komuniteti evropian pozita gjeografike, territoriale, përkatsia, komtare, si dhe kultura janë faktorët kryesor të gjdo komuniteti. Evropa ndryshe quhet kontinent i vjetër. Këtu janë zhvilluar kulturat e periudhës antike, të cilat edhe sot konsiderohen si vlera shpirtërore dhe materiale. shkenca, kultura, arti dhe letërsia të lindura dhe të kultivuara në këtë përjudha e bëjnë Evropën kontinent të civilizuar shoqëror. Trojet shqiptare, populli dhe kultura shqiptare janë pjesë e këti civilizime. Për herë të parë, kontinentet evropiane u formuan me 1957 e prej gjash shteteve. Dhe ato gjash shtete janë: pra, shteti i Belgjikës, Gjermanis, Francës, Italis, Holandës dhe Luksemburgut. Sot numri i shteteve në BE apo në Bashkimin Evropian është në rritje sipër. Ndryshe Bashkimi pro Evropian shkruhet me shkronja të mëdha BE dhe lexohet BE. Vazdojmë. Çfarë duhet të dini tjetër? Pra Evropa përbëhet prej shumë shteteve. Në mesin e këtyre shteteve bën pjesë edhe Republika e Kosovës, që është shtet më i ri i saj. Pra mos harani, Republika e Kosovës pra është pjesë e shteteve të Evropës. Shumica e këtyre shteteve janë tash antarët të bashkimit evropian apo të bashkësis evropiane në dryshe Disa prej këtyre shteteve kanë qendra të mëdha kulturore, sportive, administrative, por qendra më e njohur ku zhvillohet aktivitetet politike, për interesat të shteteve dhe qytetarëve të saj, është qyteti i Bruxellit në Belgjik, që njihët edhe si krye qëtet i Evropës. Pra mos e arroni. Do shumë edhe fotografin. Pra kjo është Bruxelles. Po besoj që tashmë ju dini se qëfar mund të flesni për bashkimin evropian apo për komunitetin evropian. Dhe në fund janë disa pyetje për ju të cilat, pasi të keni ledzuar edhe një herë njësin mësimore, po besoj që i keni më të letë për të ju përgjigjur. Pra këtu pyetje do i bëni dhe tyrë shtëpije, mos haroni të u ullumtoni edhe më gjërësisht përveç atyre të dhenave të cilat janë në libër, dhe po besoj që do fasionohoni me një uri të cilat do i mërni. Zërnës të doashur, falinderit për vëmendjen tuaj. Shihemi në orën tjetër.